Vazhdojmë të një me pregaticjen për mbëlsiren e sotme, të në nevojitet vetëm një tigan, pra nuk do e pjekim një furë. Në një top, letër për kërgjet të prejë në matësit të tigonit. Për të mos në mëgjitur kiku gjatë pjekjes, posh tigonin dhe lijen me margarin. E të vendosim e valit të pjekjim. Pak margarin dhe shtoj edhe mbi litrën. Të parën në tigan dhe hedhim një lukë gjilë e sheqer, që pasi do karamelizohet gjatë pjekjes dhe dhe jep një shije shumë të mirë pas taj kikot dhe bëhet dhe e ban të lëngshme. Tani do në duhet një banane, për bananën dhe e prejmë në copat të vogla. Pjesët e bananës, parat vazhdojmë që t'i rendisim në tigan. Tiganin anësh, vazhdojmë që t'a pregatisim brumin. Vazhdojmë që t'a pregatisim brumin, pa po e vreni se ka shumë pak për bërës dhe nuk do përdorim as mikser. Të parën do hedhim një vejs, 3 lukë gjilë e sheqer. Vazhdojmë që t'i përzijem një herë pak sheqerin dhe vejzët, që sheqerit të trejtët pak. Shtojmë dhe qumshtin, një gotë qaj, 100 ml, 50 ml vaj, ose gjysëm gotë qaj. Për sëri dhe përzime. Një lukë gjele kakao, pluhur për pjekje, një lukë kafeje, ose gjysëm e pluhurit për pjekje. Dojmë që të ashtojmë mjellin, unë përpërdor 6 lukë gjele mjell, por një pjesë të vogër dhe e le anësh, dhe e shofë sa ka nevoj. Pra 5 lukë mjell ishë një aftueshëm dhe mjellin do ndryshon nga matësia e vetës që po e përdorim, pra për mua ishë një aftueshëm 5 lukë gjele. Një brumin e pregatitur, ashtojmë në enë. Tigoni që dhe e pjek një tortën, duhet që të ketë edhe kapak. Vazhdojmë që të pjekim ëmbëlsiren, pra këtu nuk të e pojmë në furë. Temperaturën do e mbajmë në mesatare, gjofse i keni sikur unë prej 1 deri në 9, temperaturën do e mbani në 5, gjofse i keni prej 1 deri në 3, temperaturën do e mbani në 1.5, dhe do e pjekim kështu kekon ndikon për e fërsisht 10 minuta. Dhe e kontroloni pas 7 minutave, a është pjekur, pra është enda pak e but, dhe e lë edhe për 2 minuta tjera. Tani që nuk në gjitet për dore, dhe e marim kjekun, dhe e largojmë e hapë në një pjallë. Vazhdojmë të rikëthejmë në tigan, tani nga anë e kundërt. Tani në pjekje. Vazhdojmë që në temperaturën e ullet që e mbajtëm deri tani, ta pjekim edhe nga ana poshtë vetëm për 2 deri në 3 minuta. Tani pas 2-3 minutave, largojmë nga zjari, pasi që kiku edhe më është gati. Sa është ende kiku val i ndiht, dhe e dekorojmë pak qokoladë. Mund të lini kështu si është, apo të dekoroni si pas shijeve të juaja. Unë këtu më mes dhe hedhë disa thelbjara. Tani edhe do prej një copë për t'ju demonstruar se sa i butë që ka dalë kikun.